Ndon se ka vitet që kur është vendosur sistemi ujësielësit në fshatin Koshare, edhe sot banorët e këtij fshati nuk e përdorin ujin për pije. Kështu tregon kryetari i fshatit Sadik Qerimi, i cili tha se banorët ende përdorin mënyra të tjera të sigurimit të ujit të pishëm. Me ujin qysh do të prej instalimit për vitin 2010, ose një mëjtë kur është instalu prej atëherë, ka pas gjithmonë munges, vazhdimisht, për pas në sezonin e dimnit, pak ma mirë, o konë gjendja me ujtë balshëm. Mirë, por i pishëm, cilësor nuk o konë asë njëherë ujtë. Gjithmonë për pasërti o përdur, a për pija asë njëherë, nuk është i pasër. Po banorëve, normal që ja vështërsen, se ata gjithmonë të logaritë, pjesa më e madhe që veç i kanë instalimet e ujit, logarisin që i kanë, a në vërtet, a i mungën, nuk është. Tash, këto dy vitet e fundit, pak e kanë rritë sasijen, pak është ma mirë gjendja, për sasi për klasë, mirë për cilësi, nuk është as pak. I pishëm na shumica, i keni vrejt edhe vetë që shkojnë mushin një zërëce, të sala sportit, atje në prevalë, gjithëpunë. Drejtori infrastrukturës në Ferizaj ka konfirmuar investimet në këtë zonë, teksa thot se përcësin e ujit nuk është kompetencë komunës. Për fshatin Koshare, ne dim që rjeti është ekzistues dhe është rjet kogja kohë i përfunduar në fshatin Koshare. Sa i përket cilësisë ujit, nuk jemi kompetent me folë. Është KRU bifurkacioni që merret me cilësin e ujit. Po ashtu me sasin e ujit, për sasin e ujit në këtë fshat dhe në gjitha ata që janë lidhur me rezervarin e tek parku Iliria, jemi duke punuar dhe vitin e kaluar kemi hap pusin në fshatin Dramjak dhe si vjet do të bëhet rjeti pej pusit të hapur deri në rezervarin e ujit të parku Iliria në bashkëpunim me bifurkacionin. Bifurkacionin na ka ndihmu me gjetë lokacionin, gjitha punët i kemi kryer na. Këtë vit, besoj që do të jetë përfunduar, do të rritet kapaciteti i ujit në rezervarin të parku Iliria, kurse sa i përket cilësis, është kompetent të bifurkacioni, aja miret me cilësin dhe me garantimin e ujit pishëm. Teksa nga kompania rajonale bifurkacioni, thanë se cilësia e ujit kontrolohet si pas analizave të Institutit të Shëndetit Publik. KRU bifurkacioni ka kontrat me Institutin e Shëndetit Publik të Kosovës, e cila në bazat të regull të i ban merë mostrimin edhe ban analizin e këtyre në për këto fshatra, ban analizin e ujrave. Si pas tyre, ne në bazat të regull të i marrim edhe analizat cilat në dëgojnë ata dhe si janë në brenda parametrave të lejume për konsum të ujë. Për neve është ligjore, sepse cilësin e ujit e mazëm në basë të analizat cili për Institut i Shëndetit Publik. Në gjashëm si në Koshare janë edhe disa fshatrat të tjerë që nuk e përdorin ujin e ujësielësit për pije.